ish kryeministri, ish kryetari i parlamentit, njeriu që ka qenë në krye të shtetit për 34 vjet. Unë ngelemi mendimit, pavarësisht akuzave politike, ky duhet të jetë një gjykim model ku i pandehuri, shtetasi Ilir Meta duhet të gëzoj absolutisht të gjitha të drejtat, sepse prokuroria duhet të bind publikun, nuk duhet fitoj betejen me Ilir Meta, duhet fitoj betejen me publikun. Deri tani kush e ka fituar këtë betej? Po, është hende herët, madje edhe një seancë gjyqësore që është zhvilluar. Betejen po them, se ti je duke folur për luftën, apo jo? Për masën e sigurimit, për masa e sigurimit është bërë me dyert mbyllura, unë shpresoj që gjykimi në të ardhmen për Ilir Metën, pra gjykimin themelit çështjes, të bëhet publik dhe me dyert hapura, sepse rastet përjashtimore janë vetëm kur është sekret shtetëror dhe kur rrezikohet jeta e dëshmitarëve. Gjë të cilën në disa seanca edhe mund të jetë me dyert mbyllura, por në tërsi ky duhet të jetë një proces publik ku të garantohet transparenca si një garanci që realisht të japim një shembull që qoftë prokuroria të orientohet në një pretendë dhe në një akuzë mbi fakte dhe prova, po qoftë gjykata duhet të garantojë një gjykim të paanshëm, larg ndasive apo larg presionit politik. Për mua është më e rëndësishme transparenca dhe prezenca e publikut dhe e medias se sa e diplomatëve në këtë. Okej. Okay. Regjia, ju lutem, sigurisht pavarësisht bindjeve politike që kam për me. Okej, okay, regjia, ju lutem lidhni me Flamurin. Flamur, dhe do të doja edhe nga ty një koment për këtë letër të Ilir Metës nga qelitë 313-s.